Qyteti i Vitisë është qytet rreth malëve të Karadakut. Vitia shtrihet në pjesën qendrore të fushgrupës së Moravës së Epërme, konkretisht në pjesën juglindore të Republikës së Kosovës. Një ndryshe si qyteti me lum, ku përmes të qytetit kalon lumi Morava e Binçës. Qyteti i Vitisë ka afërsisht 270 km katror dhe lartësia mbi detare në këtë qytet arrin 499 metra. Sipas Agjencionit të Statistikave të Kosovës, Vitia numëron rreth 55.000 banor. Komuna Vitisë është një prej komunave të mesme të Kosovës. 100.000 banor i ka, 50.000 rezident, 50.000 i ka në Morgat, 16.000 në Gjenevë. Në Zvicër ka më shumë të prej Gjenevës, Lozanës, Friburgit, Ciriut, Solothurnit, Bazelit, Bernit, Frankfurtit, e Winterthurës, e Sangolës, e në Gjermani një pjesë. Gjithashtu ka edhe në Itali, në Skandinavi, për te Atlantikut, por mbi 100.000 banor. Jam i sigurt për këtë, për shkak se kam vizitu, kam kontakte të përhershme dhe ata vinë për pushime fatbarsisht për çdo vit. Ka një sipërfaqe relativisht të rrafshët me sipërfaqe të konsiderueshme pijore, siç janë pjesa e Karadakut të Shkupit me majën e Kapilaçës me një lartësi prej 1490 metra. Male këto që formojnë edhe kufirin natyror mes Kosovës dhe Maqedonisë. Kufizohet edhe me Republikën e Maqedonisë së Veriut, gjithandaj deri në diku atje e goti me Kumanov. Ndërsa nënën tjetër i takon sektorit lindjes, kufizohet me Gjilonin, kufizohet me Ferizojn, me Kaçanikun, natyrisht ka edhe pikat nolta maluar, që është Kapilaça, që është një prej pikave që faktikisht 1444 metra që mund të vizitohet. Për shkak se është e çastshme, ka rrugë që do të kemi ndërtuar kohë më parë, të asfaltuar, dhe rrugë gjithashtu edhe rurale që po i ndërtojmë, gjithandaj fshotrat dhe komunat mes vetë kemi lidhur, sidomos Vitinja ka bën hopa të jashtëzakonshëm për shkak se ne kemi lidh Vitinjën me Kaçanikun dhe tash po punojmë rrugën e Grykën e Moravës me Kërbleq, ku natyrisht kemi edhe lidhje me Maqedoninë shumë afër. Por edhe rrjedha të mjaftueshme të lumenjve, siç janë Morava e Binçës, Letnica e shumë lumen të tjerë. Gryka Morovës dhe Gryka Letnica si dy lumej dhe vendbanime me traditë kulturistike e mundësojnë këtë, i krijojnë këto parakushte, prandaj turizmi religjioz, sidomos Grykën e Letnicës, për shkak se atje i kemi edhe ditën e zojës mëdha dhe në gjithë vërtet kemi frekuentim nga gjithë Evropa, jo vetëm nga truje shqiptore e nga Ballkoni, po nga gjithë Evropa, vjen edhe Mërgota juën. Aty ka filluar edhe misioni Nëna Tereze, është një vend vërtet që vizitohet shumë, është një vend i shajt, është një vend edhe kulturistik, jo vetëm kulturistik. Është lumi Letnica aty dhe po zhvillohet jashtëzakonisht mirë me infrastrukturë të jashtëzakonshme. Edhe stubllat që ku është edhe shkolla e poshtë shqipe nga 1950, tash edhe me rrugë alternative që lidh edhe stubllën me Letnicën edhe Godenin, po edhe rrugën e Stançiqit që apërëri nga dërgan të rruga drumit që e lidhë Gjilonin edhe regionin gjithashtu edhe Vitinjën me Kumanovën. Është e vendosur në një rafshirë shumë pjellore, e cila është e përshtatshme dhe mundëson kultivimin e të gjitha bimve bujqësore. Ekonomia e Vitisë kryesisht është ekonomia një pjesë rurale, ku dominon ekonomia agrare. Vitinja nivët vërtet me njerëz bujore fisnik, cilët bujqësin e kam posë që profesion në randë, por përshkak bonitetit tukës, për shkak hidroekonomisë bashme dhe për shkak vazhdimësisë së traditës që është bërë brez pas breza. Përndryshe është hambori anomalovës për prodhëntari bujqësore, jo vetëm për kultura lavërtore, por edhe për sektorët e tjerë. Këtë ndihmon ekspozicioni jashtëzakonshëm që ka Vitinja në territor rrafshinuar, kuadrinuar dhe malur. Gjithashtu, Vitia ka një sasi të ujrave minerale dhe jo metale. E Vitia është e posër me pastoritë ndoksore, për shkak se përmbon argjil, përmbon tuf, silon dhe por e cimantës, kuars, gjithashtu bentonit, 97 cilikotit bentonitit i përmbon një rajon i tanë, një bazen i bentonitit, ku mund përdojnë edhe detergjantet, edhe qelë që mund përdojnë, edhe izolatur, bitumenat, e të tjera produkte që sëtë në trek edhe në bejrës, bëndurë janë, jeshtë këtë një shtrajta. Pra ndaj, kohë lëmëtime, edhe kohë lëbarote për shfëzime këtyre pasurive në ndoksurësh. Ku
zona e Vitejës, ose ndryshe në atë termen geografik, quhet Morava e Epërme, e cila shtrihet në pjesën juglindore të Kosovës. Kjo trev e cila është e pasur, e cila Zoti i dhuroi të gjitha pasuritë dhe begatitë e saja, është e pasur me ujna, me male, fush pjellore, por në mesin e tyre dhe shumë ornamente kulturo-historike që janë trashëgimi e pasur e kombitor. Qyteti i Vitiz ka shumë histori të veçanta, sepse pikrisht në qytetin e Vitiz, në fshatin Stupull, u hap shkolla e parë shqipe. Me mësuesin e parë shqiptar, Don Mikel Tarabulluzi, po të njëjtin vit u hap edhe shkolla në fshatin e Pozhoranit, me mësuesin e parë laik në Zebakiu. Andaj me plot të drejt, mund të themi se Vitia mund të quhet edhe qyteti i parë i arsimit. Shkolla e parë shqipe 1905 në Stupull dhe shkolla tjetër me alfabet monastiri 1908 në Pozhoran. Shkollën e parë shqipe 1905 në Stupull, e cila është zyrtore fatikisht dhe është shkollë muzej, edhe certifikuar me vendim të Ministrisë Kulturës. Mësues i parë ka qenë Don Mikel Tarabulluzi, një prej intelektualëve të parë i cili vërtet ka qenë pishtori i arsimit në këtë troje. Ndërkaq Hoxha Mulla Syla ka qenë mësues i parë në shkollën e Pozhoranit. Vërtet ndihemi krenor me kulturën, traditën, historinë vitjase, po nuk do të mi harru nga gjenerotet e tjera që kanë kontribu gjithandaj arsimtort, arsimin shqip që kanë bëjt gjollë edhe jashtë edhe mram. Pasi që jam një prej atyre që atë periudh nuk e harroj kur, kam qenë pjesë asaj periudhe, kur vërtet pa poka e kanë bëjt arsimin arsimtort e tonë, mësus të tonë e kanë bëjt gjollë. Arsimtort vitjas janë shambull, vërtet se si kanë sakrifiku vetë vetën, familjen e vetë, për me mbojt edhe për me eduku brezat e rikë. Pra ndaj unë i përkujtë e vazhdimisht. Për ato gjithë një, atë plejot të intelektual, vëgoj kënë mendimit intelektual, politik, prej femja gonit, i drezajetit, i brej mërgovës, edhe pse rrëllit tjetër pasus politik edhe institucional, edhe si arkitekt i përmërsisë Kosovës, ma vëndë dhe të ishte tjetër, po tek të intelektual të vitjas, që të kanë kontribu vërtet, që kanë qenë pishtorë të arsimit, si që janë Jakub Jahiri, Efemis Gjeqiri, Efemis Meri, Ramadan Muslio, që ka qenë njërë për intelektualeve shkrymtore, publicistve që kanë njëftë dhe njëftë në dhe sëtë, vej për mënë ti njëri për kritikëve letërorë, vërtet, shamë në gjithë kumbi shqiptorë, dhe të tjerë që nuk dëshërojmë i në hakë, po kanë kontribu në vazhdimësi që arsimi shqip më zhvillu, më mbojt, edhe në periudën e rëbnis, kur shkollat e tuana regjimi atëhershëm i patë mbyllë. Ne i patë ndërtu shkollat të reja, ju kujtuat në 95-ën kemi ndërtu shkollat të reja, natyrisht edhe mendimin e mesve, unë Gjeneta Rajnekin e përshëndet edhe falenderova në periudën që ka kontribu më të rëndë 95-96 edhe vitet 90-ta në përgjithësi për mbojtën gjollë të arsimi shqip në atë kur. Por gjeneratat cilat tune, nëse keni vërejt, ata që janë gjollë vazhdimisht i përshëndes, i falenderoj apë mirë njuje, gjitha tërë që pensionuën, që ka kontribu në këtë periud, në shajnë në respekti edhe mesojë që këtë periud dhe këtë plejot shajnë nuk do të arrujmë, që se arrujmë asë plejotën e dy korrikut, delegatëve tonë, jo vetë në nivel vëndi, po nivel vitinje, që e kanë shpollë në Republikën e Kosovës dhe deklarotën kushtetuese me dy korrik 1990. Kur jemi të shkolla shqipe, me insistimin e Rusijës, Perëndria së Manë detyrohet të pranon të hapën shkolla të ndryshme në gjuhën slave. Këtu të ne në vitin është bërë hapë në gjuhën shqipe në Stupull me një dekret të Austro-Hungarisë, e cila e lëshon dekretin dhe hapat shkolla e parë shqipe në vitin 1905, si shkollë pranë kishës së Stupullës me mësues prifti asaj kohe ishte Don Mikel Tarabulluzi. Po të njëjtin vit hapet shkolla në gjuhën shqipe në Pozhoran, por kemi një ndryshim të madh sepse këtu kemi një mësuesin laik në zer Bakije Efendiu i cili ishte nga Janina dhe mësuesi i parë ishte Neziri. E ma vonë ka fundi i vitin 1989 është edhe Mulla Syla i Tërpezës. Pra, shkolla shqipe në Pozhoran është hapën duke i falenderu Komitetit Shqiptar të Sofjes,
ku antarët ati komitet ishin Islam Pira, Ram Pozhrani, Hamdi Kurtishi dhe shumë adhëtar tjerë të Maravës Epërme. Dhe me insistimin e Hasan Prishtinës dhe këtyne komitetet të Sofjes hapat shkolla e parë Shqipe në Pozhrani. Vitia njihet edhe për trashëgiminë e pasur kulturore historike të kombit tonë. Me krenari, vitia mban katër gur themelet e kalave pelazgojlire arbrore, siç janë kalaja e Binçës, kalaja e Mjakut, kalaja e Gurçarit dhe kalaja e Terpezës. Këto trashëgimi janë të njohura deri dikun, sepse deri në këtë kohë kanë qenë të pa studiume, të pa hulumtume. Prej këtyre monumente të trashëgiminës kulturore kemi katër kalat, të cilat janë shumë të rëndësishme. Në mesin e tyre është kalaja e Binçës, e cila radhitet në mesin e kalave më të njohura në gjeografinë shqiptare, krahasohet me kalane e Rëzafës, të Gjirokastrës, të Lezhës e të tjera. Pastaj është kalaja e Mjakut, kalaja e Gurit të Qarë, Gërçar dhe kalaja e Terpezës. Pas këtyre kalave është e njohur të kalaja e Gurit të Qarë dhe një shpellë, një monument kulturo-historik i cili për këtë periudhë të Gurit është shpella e Gërçarit, Gurçarit. Në përfshatrat e vitiz gjenden edhe tuma apo varreza ilire. Afër shpellës janë tumat, tumat ilire, të cilat janë falsifikuar dhe janë azgjasuar nga historiografia serbe, nga projektet e tyre shoveniste të dalura nga projekti i Naçatanis së Ilija Grashaninit dhe projektuesve tjerë që është Urshevici, Sfiqe dhe të tjerë. Në këto tumba, në Binçë dhe në të Gurit Qarë, si dhe në Mogil, janë ndërtuar kisha mbi tumbat ilire dhe janë ndërtuar vorreza. Qëllimi i tyre ka qenë azgjasimi dhe zhdukje e çdo gjurme që ishte pelazgo ilire shqiptare. Këto monumente të trashëgimisë kulturore kanë filluar të vizitohen nga shumë turist, të vendore dhe të huaj. Qyteti i Vitiz njihet edhe për diversitetin fetar që ka kjo komunë dhe për harmoninë e bashkëtesën ndërfetare që është shembull për të ndjekur. Vitia me administrim territorial, me aspektet e tjera administrative, me gjeografinë e vetë, vërtet paraqet një prej komunave më simpatike, kulturo-historike, që vërtet u shembull i organizimit mirë i njerëzve. Për shkak se është një komunë multietnike, multifetore dhe një ambient i qetë që kultivojnë vërtet bashkëtesë qëndrueshme mes vete, me përjashtuar periudhën e kaluar që për cilën nuk dëshiroj më përmend dhe mos u kthej kurrë, por në përgjithësi një bashkëtesë dhe një tolerancë fetore jashtëzakonshme, për shkak se komuniteti musliman dhe komuniteti katolik vërtet jetojnë shkëlqyeshëm, ndërsa kemi edhe turizëm religjioz dhe ekoturizëm dhe zhvillim rural të jashtëzakonshëm. Pjesa e artefakteve, pjesa historike dhe pjesa e tjera janë grumbulluar në kohët e muzeut të qytetit, që ne tash disa vite kemi krijuar. E kemi krijuar me projekte me bashkëfinancim, komuna Bashkimi Evropian dhe një organizatë qeveritore, ne trinëm që vërtet e kemi arritë përfundimisht që qyteti i Vitinjës ta ketë muzeun e vet ku do të jenë të ekspozuara edhe artefaktet, edhe aspektet historike, edhe luftës fundit, edhe ato të mëhershme. Dhe vërtet ndihmi krenar që mes qytetit me një objekt që ka qenë i vjetër, po cilën e kemi revitalizuar dhe tashmë muzeu i qytetit është në qendër të Vitinjës. Sheshit të qytetit të Vitis i bën roja e shtatorja heroit të kombit Njazi Azemi, ku me krenari njerëzit nga gjithë Kosova vinë dhe përkullim para veprës dhe sakrificës e komandantit të ushtrisë lirimtare të Kosovës, komandant Bjekës. Por i tërë regjionin e tërë Kosova ka dhënë figurat më dha, në gjitha periudat,
po ne regioni ju e nivim e figurat mdo. Nëse ne unë i përmand disa figura historike të komunës Vitinjes, ato nuk janë vetëm të komunës Vitinjes. Ato figura nuk njofin kufi administrativ, janë për teksaj. Hasan Aliu, si që kemi njoft, dhe Hysen Tërpeza kanë qenë ndër figurat që vërtet i kanë njoft gjithë putë, mund me thonë gjithë Evropa në atë periudhë, për shkak se kalon gjurmë. Kanë qenë vërtet herojnë të kohës vetë, për cilët ne i kujtujmë për jetë e mëtë, por edhe herojnë të luftës fundit. Vërtet, Qeveria i ka posë, jashtëzakonisht, ka posë dëshmurë devotshëm, cilët vërtet kanë kontribu shumë, si cili në atë pjesën e vetë, ku ka kontribu edhe ku ka rënë për liri, ne i përkujtujmë vazhdimisht, për shkak se dëshmurët e Vitinjes kanë luftu gjithandej për qëllërimin e Kosovës. Por jo vetëm të Kosovës, edhe trujeve shqiptarë. Një zgjasëmi për shembull ka rënë në luftën e Kosovës lindore, apo Shqipërisë në atë rolë që shikimi thonë ne më herët atë qytet historia shqiptore e vërtetë. Ndërsa në anën tjetër ne kemi pasë bashkëluftorët e Idris Seferit, që kanë luftu vërtet krah për krah me Idris Seferin, po kemi pasë edhe luftor në 1910-ën që kanë luftu krah për krah me Aston Prishtinën në shlirimin e Shkupit. Prandaj, mi përmend një nganje, e mi mbet bësh dikuj, ndoshta nuk është e udhës, por me gjithë ato vlezrit Sulejmoni, Gusele Bajram Sulejmoni, nënën tjetër, herojt e Koshorës, Hoxh Gjenuzi, Safet Rëgjepi, Njazir Rëgjepi, herojt e tjerë, cilët vërtet i bojnë nderë historisë së rejtë Kosovës, dhe janë në dhërëfysë maj mirë për gjeneratët e reja si e tuet dhe vdisët për atë dhe neve në bojnë nderë. Vitijës në veçanti si vend kulturisë të rejtë, për shkak se kanë luftu edhe kanë rrotë dëshmurë për qëtërimin e Kosovës. Por kemi edhe rënd të tjerë, atje Baftia Gjiu, që ka qenë njëri për herojve që ka rohë vërtet në tymin e kufinit shqiptarë-shqiptarë, dhe shumë herojt të tjerë. Vitija kohë dëshmurë vërtet, që janë shambull, që jo vetëm prej si ka fillu lufta, po edhe ma herët kam punu vërtet për lirinë dhe përvërsinë e Kosovës. Historiku i Vitis është imbushën me gjerat e veçanta, sepse pas okupimit të trevave shqiptare nga pushtuesit Osman, treva e Vitis ishte pjesë e Naisë o Moravës. Në regjistrimin Osman të vitit 1455, Vitija si vendbanim kishte 104 bashkësi, me 18.801 banor. Ishte drejtues Çaudar Ahmet i Gulianbegut, gjatë luftës e parë balkanike të vitit 1912, sikur pjesë tjera të Kosovës edhe Vitija me rrethin okupohet nga Serbia, ndërsa gjatë luftës e parë botërore okupohet nga Bullgaria, mandej në mes të dy luftrave botërore ishte nën okupimin Jugoslav deri në vitin 1941. Vitija në vitin 1912 ishte shpallur komun, ndërsa gjatë mbretërisë Jugoslave ishte pjesë përbërëse e banoninës së Vardarit me qendër në Shkup. Me pikpamjen administrative, Vitija ishte komunë vete, si pjesë e qarkut të Gjilanit. Në vitin 1952, nga qarku i Gjilanit formohen tri rrethe, Gjilani, Vitija dhe Dardan. Ndërsa në vitin 1959, ku transformohen rrethët, Vitija shëndrohet komunë e vete me plotë të drejtë. Edhe Vitija ka qenë pjesë territoriale e regionit Gjilonit, edhe tashu si është komunë që i takon sektorit lindjes. Nga 1952, Gjiloni, Vitija dhe Kamenisa gjithashtu janë komuna në vete, edhe u shtrojnë veprimtari tashmë si pas ligje në fëqi për veqërisën lokale, të pa më vorërë, janë njësi bugjetuar dhe në vete, Vitija me administrim territorial, me aspektet e tjera administrative, me geografinë në vetë, vërtet paraqet një prej komunëve më simpatike, kulturistorike, që vërtet u shambull i organizimit në mirë. Remitancën nga Mërgota kanë peshë që zakonisht më dhe bugjetuare në përgjithsinë Kosovë dhe me çantinë Vitinë. Mërgota Vitija se kanoni kontribuat tja zakonshme, si do mas në zbutjen e papunësis, përshka këpunësimit familjorëve të vetë, iniciativa të reja, biznesën, ndërmore dhe vëgla të mesme, po edhe në zbutjen e aspektit social, përshka këse 64 shtëpi kemi ndërtu mendimin e mërgjimtorve në Vitinjë, vetëm për se ka morë dhënë kërëtorë. Natërresht, bashkëpunim me institucionit e komunës, bashkëpunim me mu, bashkëpunim me organizatat e tjera, donatorët, edhe këto rezidente. Prandaj, kjo është një vepër e jashtëzakonshme dhe ata na ndihmojnë në aksionin humanitar vazhdimisht. Prandaj unë i vizitoj gjithandaj. Pej San Julies në Gjenevën franceze atje, janë mosit e Gjenevës
e gjithandaj deri në Hamburg, e në Bonn, në Frankfurt, e në Stuttgart. Vërtet gjithandaj ka janë në gjithnjë përshëndes dhe nuk ka fjalën timin që unë nuk e filloj me përshëndetje për Morgodhën dhe e quaj çajt pas kategorisë dëshmorëve, veteranëve, aty në që kanë kontribuar zgjoni shumë. Do të jetë kryesisht një vitinja re që do të ketë rrugë alternative. Rrugë alternative të xhamia që do del të lisi masi, themi ne, edhe të Alebak për Bozharan. Rrugë tjetër, fytyt do zgjerohet të drobeshi mas varrezave dëshmorëve dhe lidhen tjetër alternative që lidh Smirën me Kaboshin. Rrugën tjetër që lidh Smirën, drobeshin me rrugën e Slatinës, po dhe rruga së devinës Çerkezëve që do të lidhet, nënën tjetër me rrugën e Slakuevsit, por në pjesën tjetër, natyrisht, do ta kemi edhe inkubatorin e biznisit, i cili të shkollën mesme profesionale e vjetër që atë objektën e kumrujt natërresht, bashkë me institucione, kemi zirë donacione dhe po bashkë participujmë që aty të kemi edhe qendrën e autizmit, të kemi edhe shkollën e mjekësis, të kemi edhe shkollën e muzikës, por edhe solën e teatrit, cilën po e përgatitemi gradualisht dhe besoj të vitin arshëm, edhe solën e teatrit do të kemi. Vitinja do tjetë me muze, vitinja do tjetë me solë teatrit, vitinja do tjetë me qendrë të autizmit, vitinja do tjetë me shkollët mesme profesionale, me inkubatorë të biznisit, me qendrë inovative për bujqësi, vitinja do tjetë edhe me shkollët muzikës. Dërsa nonën tjetër, kabinetin teknologjisë ushqimore ne e kemi krijuar, qendrën e karrierës dhe qendrën e aftësimit profesional gjithashtu, kabinetin e tekstilit gjithashtu, zyrën e investimeve ne e kemi tashmë dhe e kemi edhe galerinë e orteve ku ekspozitat shoqëtorë të artistëve po i shfaq. Shpinë e kulturës se kemi revitalizuar me Bashkimin Evropian, po krijojmë poshtë edhe ambiente të reja dhe kësisuaj ne do ta kemi një vitin krejtësisht të re, ku do të kemi mundësi me shfrytëzuar pastoritë nëntoksore.